Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, shkojmë te pyetja te fatfaja e radhës, a bën të agjërohet pas sefer? Po, bën të agjërohet pas sefer. Sefiri nuk është kusht prej kushteve të agjërimit. Nuk është kusht. Bën të agjërohet pas sefer. Por, sefiri është hajri madh. Sefiri është sunnet. I preferuar, i inkurajuar, na inkurajon pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam me nis ditën e agjërimit me sefer, pra me hongër sefer, qoft edhe një të pinë ujë, një themi një gërçam ujë, një të pinë ujë. Pra ta ka thonë e bekuar sallallahu aleyhi wa sallam, e suhuru bereke, sefer është kajtë bereqet. Felat të da'uhu, felat të da'uhu, Meseleni sefyrën, meseleni pa bo sefyrën. Walau en jegjra ahadukum ma, qoftë të dikush me pini të rruj. Pra, nëse nuk dërmë që u dikush në sefyrë, letë që u të apin dhuj, apo ti, antari familës, qaj atina në shtratë. Thuj, anë pini gotuj, pra. Pije pak uj. Sa për sënet. Më nëmru që ke bo sefyrë, që ke hangër sefyrë. Se sefyrë është hajrë. Ka thonë për nga mirë, a.s. të se haru, fe inne fis suhuri bereke, bëni hani sefer, sepse sefyri është bereqet. Në sefer, ka hajr, ka bereqet. Ka bereqet madh, për shumë arsyje. Një ndër to, vetë ushqimi është bereqet. Vetë zgjimi muslimanëve është bereqet. Gjithashtu, sefyri ka bereqet. Sepse sefyri është në kohën më të vlefshme të natës. Pjesën e tretë të natës, ku në atë kohë doaja nuk thehet mrapa, ku në atë kohë ku Allah thot, a ka kush që më lutë mua dhe përgjigjim, a ka kush që paraqet në një kërkes dhe ja plëtsej në një halë nevoj, a ka kush që bie i stikfar dhe ja pranaj pendimin i stikfarin. E njeri ju në atë kohë është zhut, e shfrëzën me stikfar, e me doa, e me lutje, dhe ka shumë të mira përfitan të njëjten kohë. Pra, sefyri është hajrë dhe bereqet, por nuk është obligim për agjërim. Qëka do të thëtë se, nëse në ka ikur sefyri, nëse kemi pritu me që unë sefer, e tjerë, nuk prishpon me agjëru dhe pas sefer, agjërimi është i plot, Zotë e dinë më së miri, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.